Ishte viti 1991, kur ai, bashkë me shumë e shumë qytetar shqiptar, u largua nga qyteti i Durrësit për në vendin fqin, ku shpresonin të gjenin jetën që u kishte munguar. Vuajtjet e ikjes dhe ajo çfarë gjeti në tokën e huaj, ka ngelur kujtime të pashlyera në mendjen e Durrësakut Mimi Tura, i cili, një ditë, vendosi që ato të mos ngelen vetëm kujtimet e tij, por të shkruara në letër, ato do lexohen, do përcillen tek brezat e rinj. 43 vjeçari Tura, pak ditë më parë, publikoi ribotimin e librit të tij me titull Deti i Ngrirë. Ka pëlqyer ta shkruaj në formën e ditarit, ku përjetimet e tij zhvendosen tek një familje shqiptare. Më nxiti ajo që ndjeva unë dhe mira qytetarë të tjerë të Durrësit, dhe jo vetëm të Durrësit, por edhe Tiranës e rrethëve të tjera, kaluam në ato 4-5 ditë të atij teksodit më. Është historia e një familje që tregon dhe historinë e shumë familjeve të tjera. Historia e një personi që tregon historinë, që tregon botën, mendimet dhe meditimet e shumë njerëzve, e shumë djemve të rinj, burrave, e grave të që kanë kaluar në atë periudhë kohë të 91-shit. 43 vjeçari Mimi Tura së bashku me familjen, qysh nga viti 1991, jetoj në shtetin fqin në Itali, por ai asnjëherë nuk do të haroj vuajtjet që përjetoj gjatë ikjes. Vjen shumë shpesh në qytetin e ti bregdetar, i cili së bashku me shumë e shumë kujtime, sjell frymëzimin, por të hedhur në letër, gjithçka ka kaluar.